Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për. punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë. Kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë. Kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë. Kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për. punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë. Kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë. Kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë. Kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal 'adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal 'adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal 'adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal 'adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për. punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal 'adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal 'adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal 'adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal 'adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për. punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal 'adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal 'adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal 'adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal 'adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fel muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fel mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika lashahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khayri lashadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Wal adiyati dabha. Betohem në vrapuesit e shpejtë, kuajt që hingëllijnë. Fal muriyati qadha. E që me thundrat e tyre nxjerrin xixëllima zjarri nga gurët. Fal mughirati subha. Dhe të cilët vërsulen herët në agim. Fa atharna bihi naqa. E me të vërsulje atëherë çojnë pluhur. Fa wasatna bihi jam'a. Dhe ashtu hidhen në mesin e grumbullit të armikut. Innal insana li rabbihi lakanud. Vërtet njeriu është përbuzës ndaj Zotit të vet. Wa innahu ala dhalika la shahid. Edhe vetë është dëshmues i asaj përbuzjeje. Wa innahu li hubbil khajri la shadid. Dhe ai është që shumë e do pasurinë. Efela ya'lamu idha bu'thira ma fil kubur. A nuk e di ai se kur të nxirret çka është në varreza? Wa hussila ma fi sudur. Dhe të tubohet, të tubohet të dalë në shesh ajo që ishte në gjokse. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. E atë ditë, pa dyshim, Zoti i tyre është i njohur hollësisht për punën e tyre.